Në treg, Partia Demokratike e ka lajmëruar këtë përgjat ditëve pas seancave plenare, ditë kur u caktua që do tjetë edhe interpelanca me Kryeministrin Rama, por cilat janë përgatitjet për këtë aksion dhe skenarët e mundshëm. Unë do të lidhem tani me kolegun Osman Stafa, e cili raporton tani. Osman, përshëndetje. Nësi da përshëndetje, në fakt është e vërtet ajo se çfarë ju tha data 3 mars për Partinë Demokratike, por jo vetëm, por edhe për aleatët e saj, siç janë Partia e Lirisë, por edhe të tjerë, por për mbar qytetarët, paktën kështu është ka deklaruar zoti Berisha dhe zoti Meta, u kanë bërë thirrje të gjithë shqiptarëve që të bashkohen, të bashkohen kësaj proteste për të ardhmen e tyre dhe për një Shqipëri më të mirë. Sa kaq protesta e 3 marsit është protesta e dytë kombëtare e Sali Berishës pas asaj që ai ka cilësuar si fillimi i revolucionit, i cili do të përfundoj si pas ti vetëm kur Edi Rama të largohet plotësisht nga pushteti. Sa kaq po në datën 3 mars pritet që gjykata e apelit të marrë një vendim mjaft të rëndësishëm sa i përket vulës Partisë Demokratike, se kujt do i takoj vula dhe sigla, logoja e Partisë Demokratike, do i takoj zotit Berisha apo do i takoj zotit Enkelejt Alibejaj. Të pak të në këto janë zhvillime mjaft të rëndësishme në kampin blu, sa që agitohet mjaft shumë se protesta e datës 3 mars nuk është rastësore. Do të ketë protest në datën 2, se kurse kanë qënë të gjitha seancat e fundit plenare të shëshuruar me protest, pyes sepse është vetëm një ditë për para 3 marsit protestës madhe kombëtare. Atëherë duhet të thënë që në deklarimet publike të Sali Berishës, të paktën për këtë të njëjtën, nuk ka pasur, themi, deklarata të mirëfillta sa i përket një proteste të mundshme të asaj se çfarë pritet të ndodhë në datën 2 mars, një ditë përpara protestës kombëtare të thirrur nga Sali Berisha, por dim që në shumë seanca të fundit, që pas momentit kur Partia Demokratike pra ka pasur përplasje në kuvend me kryetaren e kuvendit, por jo vetëm, duke akuzuar atë për heqjen e fjalës e po ashtu për shkeljet kushtetutës dhe rregullore të kuvendit. Sali Berisha ka thirrur protesta, pra ishte pas protestës kombëtare të shkurtit, kur Sali Berisha ka kërkuar mbështetësve të tij që të ishin gatishmëri, sidomos degëve të Tiranës, për çdo protestë mundshme që mund vinte nga momenti në moment dhe do të mbaj përpara kuvendit të Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër duhet thënë që në dy seancat e fundit Sali Berisha ka qenë i përjashtuar nga kuvendi i Shqipërisë dhe fjalën e tij ai e ka mbajtur mes protestuesve nga foltorja që është ndërtuar jashtë kuvendit të Shqipërisë, ku ka deklaruar se do të mbahet protesta e 3 marsit, do të jetë 3 marsi një ditë mjaft e rëndësishme për të ardhmen e opozitës shqiptare. Sa kaq ka lëshuar mjaft akuza sa i përket edhe çështjes me Gonigull, ku sipas tij Edi Rama duhet t'ia përgjigjen kuvendin e Shqipërisë, nuk e ka bërë, më pas u caktua nga kuvendi që ishte data 2 mars, dita se kur Kryeministri Edi Rama do të vinte në parlament për të dhënë, le të themi, shpjegime sa i përket marrëdhënies së tij me zyrtarin e FBI-s me Gonigull. Mm-hmm. Pak të këto janë zhvillimet sa i përket kësaj lloj sfere, do të mbetet për të parë nëse do të ketë një lajmërim nga Partia Demokratike për një protestë të mundshme këtë të njëjtë, pra një ditë përpara 3 marsit apo jo. E qartë, faleminderit shumë Osman për informacionin.